Demonstratat e vitit 1981 nisën së lëvizje pa planifikuar e studentve të Kosovës, të cilat u bën me shkas për të përmirësuar kushtet e studentve në Prishtin. Sot këtu demonstrata i kanë kujtuar edhe ish protestuesit nga Ferizaj. Lumni Salihu, kryetari shoqatës së të burgosurve politik, ka treguar se ngjarjet e këtij viti kanë qenë ngjarjet më tronditse për themelet e Jugoslavisë. Këto ngjarje rrodhën si rezultat i paknasive të mëdha të shqiptarve në ish Jugoslavin dhe në atë ko nxarët e vitit 81 të iniciuara nga studentet e Universitetit të Prishtinës nga menza e studentve pashmangshëm u bën edhe në komunën e Ferizajt gjithsesht me 3 prill të vitit 1981. Si sot e kujtoj atë nxarje me shumë ju që jeni pjesëmarrës të atyre nxarëve që ishin ngjarjet më tronditëse për themelet e Jugoslavisë dhe me vënë ku rezultuan edhe me luftën e UÇK-s. Do më thonë, ato ditë parullat të cilat bërëritër në demonstrata ishin Kosova Republik, Republik kushtetut, ja me hatër, ja me luft. Këto parola më kanë mbetur në mendje dhe këto parola u bënë realitet dhe Kosova u shpall republik dhe Kosova u bë me kushtetutën e vet. Udhëheci i demonstratave në Ferizaj Milajm Jashari kujtoi me emocione bashkëpunimin me kolegët. Unë dhe pasati këtë disa shokë tjerë kena thonë do të bëjmë demonstratën në ditën e shtune. Mirë po, aja ka qenë ditë për arsye se këtë shëmtarin edhe shtunakët edhe nga bashkanditën bëhat një manifestim pak më i madhë. Mirë po, kur shkum të kapia, Isaki aty pak shajti tha, hajse sot tha i tregojna. Unë thash vetëm veti ka u bon thash, na kanë ndon për nesër. Ka u bon sot. Mi po Isaki kishte qenë organizator më i por në kombinatin e drunit me gjithë inxhinierin që me të vërtetë shembull na kanë prinë së bashku, unë kom qenë me ta së bashku, po ata ka qenë pris bashkëpunëtor me studentat e Prishtinës dhe kena marrë ditën me 3 prill. Kujtimet janë të freskëta gjithmonë në kujtesën e atyre që përjetuan këto demonstrata e që ishin pjesë e tyre në një format tjetër. Unë protestat e vitit 1961 kujtoj si sot. Kum qenë student e vitit 4, edhe kogja më raklim konë politik, për asu se në vitet e 70 e morë me literatur ilegale. Kum qenë që student e vitit 3, në Shqipëri, kote në Verhoxhës, edhe kum morë një pjesë literaturë. Dhe kete ku më shpërndo, e shumë literaturë, vitet e 90, e ku më thonë zonë të avgjën se reqet vrezu, si dhe mos shota Galicën, edhe me cëkurin, edhe si edhe në përflaukër. Edhe si student i vitit 4, ku më shpërndit, me gjitha grupet ku më pas kontakti, me frontin e koqë, me bashkimin, me lirin, lejmë zërën lirisë, edhe me zërën e Kosovës. Ni na mirë, po shumë sene që shkruun, nuk shumë mirë originali. Dhe si do mos ata njerës që gënjen, morin dhe shmetra ata njerës që kanë vdekë, që mos me demantu. Unë i kam kujtime shumë freskëta. Për shembull, thashtë literaturë legale, ku morë një thesë, ku më shpërndo, edhe në fshatë, edhe në Ferizaj, edhe me zonë që janë gjënë të reqë, ku më qenë shumë aktiv. Së mos para lufte. Mas lufte, kurs mu ka dhonë në rastë, mu për përvjetuar në sërreq për rezuvu. Për ka qenë rezik, ku më kanë ndaj për demonstrata me folë për shtendurin. Masë uftë e kanë morë gjithë mua njerë që nuk kanë qenë luft, nuk kanë qenë ndërgosën. Ferizaj ka histori, edhe që shifët, edhe që prekët. Udhëheci i shoqatës Çamëria tha se ky grup ishte brezi më i guximshëm që sakrifikoi për lirinë sotme. Ju ishit brezi më i guximshëm i asaj gjenerate që sakrifikuat për këtë ditë që gëzojmë sot. Ju rezistuat nëse shumëtin për liri dhe drejtësi të kohës të erta të diktaturës, në kohët më të vështira dhe të shtypra që ishin. Ju ishit të pa më poshtëm për të drejta dhe liri të popullit tonë, për mes vojtje dhe sakrificave të juja të treguat në vëtëshmëri dhe rezistencën ndaj pa drejtësis dhe shtypjes. Sot ne duhet të mbajmë gjallë trashëgimin e juaj, që punuat për mos haruar kur. Detyra jonë është që të vazhdojmë të punojmë në pjesën e pa mbetur, të pa kryer,
për lirin dhe drejtsin duke frumzuar nga guximi dhe vendosmëria e juaj.